Iraku në Angli nga Londra në Apolloni. Duket si një udhëtim i çuditshëm kulturash, ndërthurjesh dhe realitetesh kështu mendoj kur takoj rastësisht Lina Ogaily, një artiste të re që nuk vjen për herë të parë në vendin ton. Ka qenë më herët në Tiranë, ka udhëtuar në jug për të ekspozuar, por ajo që më josh më shumë është fjalia. Unë erdha fshehur azi në Shqipëri, nuk u thash prindërve dhe miqve, pasi në Angli shumica e njerëzve mendojnë se shqiptarët janë të rrezikshëm dhe se jeta këtu nuk është e sigurt. Por kur është kthyer në Londër, Lina ka treguar se sa i mrekullueshëm ishte udhëtimi në Shqipëri dhe sa mikpritës ishin qytetarët e këtij vendi. Ishte rikthyer më pas me miq për t'i vërtetuar magjinë e këtij vendi që e paragjykojnë. Kështu nis biseda me të, ndërsa më tregon më pas se këtë herë ka marrë me vete edhe veprat e saj, të cilat i ekspozon në Apolloni, në një ekspozitë që e titullon Realiteti paralel. Realiteti i saj është vërtet paralel. Mjaft të mendoni se është një artiste nga Iraku. Pra, këto janë rrënjët që ka studiuar në Angli, ku ka latuar edhe shijet artistike dhe vjen të ekspozojë në Apolloni, një vend antik që prek paralele të kësaj jete. Artistët krijojnë sa për të bukurën, po aq edhe për kontraversën. Pa harruar se ata kanë lindur që të sjellin përmes veprave të tyre një univers të ri, universin e vet, shpeshherë një univers të ndryshëm nga ai i cilin e jetojmë. So the parallel reality is the world that I kind of try to see. Një realitet paralel është një botë paralele e imagjinatës time, e cila më lejon që përmes metaforave të zhvendos veten nga e tashmja. Ajo botë në të cilën unë po jetoj e ku ndjej se negativiteti dhe mungesa e ekuilibrave janë bërë pothuajse normal në botën ku jetojmë. Kjo ekspozitë dhe këto vepra më transportojnë në një epokë ku vlerat e vërteta dhe morali ende ekzistojnë. Në një vend ku dashuria e pastër, lidhjet familjare dhe miqësitë janë ende të pastra të lira, aty ku çdo ndjesi lidhet me harmoninë. And it's where I like to remain. Është e thellë, sensuale dhe e gjallë. Është si të jetosh në një ëndër ku ti ke pushtetin që të vizualizosh një botë me gjithçka që pëlqen dhe ku gjithçka është në kontrollin tënd. I can feel it. I can see it and I feel that I'm living in that moment. Ekspozita e saj në Apolloni përmban dy shtylla tematike, një prej të cilave përcillet përmes imazheve të zogjve dhe tjetra përmes imazheve njerëzore. Por çfarë i lidh këto dy imazhe bashkë, një subjekt apo thjesht stili? When I first started painting were to do with the human figure. It was mostly portraits and figures. And ndërsa vizatoja dhe pikturoja mendimet dhe emocionet e mia, vizimet kryesore të kësaj ekspozite ishin figurat humane dhe kryesisht portretet, e thjeshta si një ditar i përditshëm. Imazhi i zokut doli në sipërfaqe, si një metafore arratisjes, si një moment ku duhet të shpikej një aparatur, e cila në koncept dhe qëllim të më lejonte mua të krijoja figura të tjera, një lloj shpirti dhe ndërgjegje që do më ndihmonte të gjeneroja dhe të mbaja energji pozitive, në mënyrë që të vazhdoja ta bëja prap. So the bird to me is like a heavenly creature. Kam parë veten time në imazhin e shpendit fluturues që dëshiron të jetë i lirë dhe që është në simbiozën e dëshirës time për të fluturuar drejt vendlindjes time që më mungon prej 30 vitesh. Pra, mund të them se zogu është imazhi i ndërgjegjes që thërret për liri. Be set free and perhaps float over my homeland and visit all the places that I've been wanting to revisit from my past.
Këto vepra të rikthejnë pak në kubizëm, por stili i Lina Ogaily është po aq paralel me elemente të tjerë sa edhe subjekti në të cilin lëvrojnë këto vepra. It all started with a line and then it became a broken line and then Fillimisht nisa me një vizim, por me të erdhën në vepër, edhe të tjera vizime që kryqëzoheshin me njëra tjetrën. U krijua këtu forma dhe hapësira me të cilat nisa të punoja. Sot unë e quaj një evoluim të vijës. I would not call it cubism as such. Nuk do ta klasifikoja si kubizëm, sepse artistët kubist ndjekin rregulla dhe perspektiva të caktuara, të cilat unë nuk i kam adoptuar në këtë vepra. Stili im është një formë fragmentarizimi, një farë mozaiku, ku unë e perceptoj botën rreth meje si një formë dhe strukturë lineare. Kjo ndoshta është një tendencë që vjen nga backgroundi im si arkitekte, ku përpiqem të vizualizoj gjithçka si një mozaik, ku sipërfaqja dhe ngjyrat prezantojnë mendime dhe emocione, por mund të them edhe thjesht që ky është një vizion personal, që në fund të fundit më bën të ndryshme nga artistët e tjerë. Of how I represent each form and each shape. Arkitekte, por që ka një aktivitet të vlerësuar me ekspozita të ndryshme, Lina Ogaily tregon se piktura është një pjesë e rëndësishme e saj, por si zgjodhi ajo të vi nga një galeri moderne e Londrës apo e kujtdo kryeqyteti tek një vend antik si Apollonia për të ekspozuar veprat e saj. Disa javë më parë unë i ekspozoja këtë punë edhe në Tiranë, në galerinë e Tiranës, një galeri e re hapur së fundmi. Mirë po ambiente aty ishte një galeri moderne, si thoni ju. Veprat u pritën shumë mirë, sepse subjekti i kësaj ekspozite qëndron bukur dhe me modernën, por ka një realitet paralel. Aty teksa i shija sërish veprat, mendova se do të ishte shumë më mirë të ekspozoheshin edhe në një tjetër realitet. I mora dhe vendosëm të provonim në Apolloni dhe ekspozimi këtu më dha të rësish një tjetër ndjesi. Muret e erëta antike, ngjyra që shkriheshin me sipërfaqen ku qëndronin veprat, ikona që kishin mbijetuar në këto mure, dhe drita natyrale e një manastiri u jepte veprave të mia drithije magjike, shpirtërore. Një mistik të bukur që më dërgonte edhe mua në një epokë të hershme. Mostly at peace. And it's where I like to remain. Ishte si një prekje magjike për mua, një ëndër e bërë realitet, dhe jam shumë e lumtur që mu dha kjo mundësi të ekspozoj në Apolloni. Your artwork was made for this place, or your artwork really fit into this context because of the feeling, because of the colors, because of the textures. Jeni kthyer disa herë në Shqipëri, herë për ekspozita dhe herë thjesht për frymëzim. A do të riktheheshit sërish për të dialoguar përmes artit? Po do të ishte kënaqësi. Sot bota e artit është kaq e shtrenjtë, sidomos në Europë. Këtu vijojnë neve të organizojnë koloni artistësh. Ka një mikpritje që më ka bërë shumë përshtypje. Ndani ide dhe mirëprisni të tjera. Një frymë që duket sikur ka humbur në Europë, por që e gjej kaq të pastër në Shqipëri. Është kënaqësi të rikthehem sërish. Great to get that feedback from the viewers, from the audience after Apollonia. Ishte një kënaqësi edhe për ne të kishim në këtë rrugtim artistik. Faleminderit. Thank you for Faleminderit juve që na pritet dhe më dhat mundësinë të flas për artin tim. to talk to you about my art.